dashur dëgjues, jeni me kuizin ton të përjavshëm Anagrami. Vazhdojmë me zgjidhjen e anagramit. Ani, ani portret. Zgjidhja përfundimtare fotografia. E sakt. C2, C2 dasma. Zgjidhja përfundimtare gazment. Jo, më vje keq, nuk është gazment. Dua të zgjedh dhe C4. Kolona C4 është gëzim. Atëherë, nëse është dasma dhe gëzim, mos është zgjidhja aheng? E sakt. B3. B3 është kamera. Mos është gjirim. E sakt. Atëherë, nëse është fotografia, gjirim dhe aheng, zgjidhja përfundimtare duhet të jetë Nexos Creative Studio. Na kontaktoni në 044-474-213 dhe në 049-44-221-3. Nexos Creative Studio. Një kujtim për tërë jetën.